Përshëndetje, unë Gjem Endrita Armini, jam nxënëse klasës së 5 prej shkollës fillore Sandoj Shterioski. Përshëndes të gjithë arsimtarët e shkollës, posaçërisht mësuesen time të dashur Fabie Zengu dhe klasën e 5-3. Punimi për tokën. Planeti Tokë këtë vit e ka kapluar në virus i panjohur deri më tash për ne, që zëloi tërë botën. Pandemia quajtur COVID-19. Stina pranverës është gjithmonë e shoqëruar me shpërthimin e alergjive, por këtë vit është e shoqëruar edhe me virusin korona. Si sëmundjet tjera respiratore, infeksionet e COVID-19 janë të ngjashme me gripin, por që dëmtojnë rënd, mushkëritë dhe zemrën. Me që bota është në rrezik, që të mos smuremi duhet ta ham ushqim të shëndetshëm dhe të ruajmë shëndetin tonë. Që nga 11 marsi 2020, u mbyllën shkollat në vendin tim. U detyruam që të mësonim dhe të kontaktonim me mësuesin nga mjeti social, me qëllim që të mos humbi viti shkollor. Orët e daljes i kemi të kufizuara, kur dalim mbajmë maskë dhe respektojmë distancën, që të mos infektohemi me COVID-19. Rri në shtëpi, mbroj jetë. Përshëndetje, unë jam Blenda Qerimi, nxënëse e klasës 5-3, pra në shkollës fillore Sandoj Shterioski. Në këtë rast të dua ta përshëndesë dhe mësuesen time, Fabie Zengu, ku do të prezantojë një punim kushtuar natyrës. Ky punim është i punuar me ngjyrat e temperit në fleta të bardha, u paraqet pesazh, sepse çdo aktivitet zhvillohet në hapësirë, ku në pesazhe dominojnë ngjyrat e lloj-llojshme. Në këtë pesazhe nëpërmes drurit përshkruajmë rrotullimet e një njeriu, i cili bën përpjekje për të ruajtur pamjen e vërtetë të natyrës, sepse natyra është fushë e gjerë e hulumtimeve shkencore. Me tjetjuar shqipe është një nga lëndët e mia të preferuara, unë do të analizoj në tekst faqen e të cilit do ta zgjidh nga kjo shport. Teksti quhet Në bibliotekë. Për çfarë mendoj unë se është ky tekst? Biblioteka dhe rëndësia e saj. Në bibliotekë. Në mahallën tonë është hapur biblioteka e re. Fëmijët janë gëzuar shumë për bibliotekën e hapur, si dhe për tezën që punonte në të. Njëherë dikush, duke bizetuar, tha: "Si duket, kjo tezja e di të gjithë, mu të gjithë." "Po, s'ka gjë që nuk e di ajo", u përgjigj fëmia tjetër. "Nëse dëshiron, ajo edhe do të tregoj se për çka shkruan në libër, mu si mësuesja." Këtë bisedë e kishte dëgjuar edhe djaloshi ynë më i vogël në rrugë, Orhani. Mendoi të shkoj edhe unë në bibliotekë ta shoh tezën. Teza e bibliotekës e priti me buzëqeshje. "Eja djalosh, edhe për ty do të gjejmë ndonjë libër." "Ma jepni", i tha Orhani. "E cilin libër e dëshironi?" "Cil ma zgjidhni ju, por le të jetë i bukur." "Mirë, ndoshta e do të përhiturën?" "E dija të tregim", tha Orhani. "Ma jepni një tjetër." "Ndoshta e do kësulkuqen, e di edhe atë përrall, vajza e cila nuk e ka dëgjuar nënën." Po, ashtu, por a e di përrallën për Borbardhën?" "Jo, atë përrall nuk e di." "A është e bukur?" "Shumë e bukur", tha bibliotekarja. "A do të ma tregoni? Fëmijët e lagjes si me tregojnë shumë për gjëra për ju. Prandaj ma tregoni." Bibliotekarja pranoi. Kur e përfundoi tregimin, Orhani e falenderoi dhe i tha: "Sa e bukur, menjëherë do t'i tregoj edhe nënës." Dhe vrapoi katera. "E librin nuk do ta marrësh?" e pyeti bibliotekarja. "Jo", përgjigj Orhani. "E çka më duhet, unë ende nuk di të lexoj." Personazhet e tekstit janë Orhani dhe tezja e bibliotekës. Hyrja e këtij teksti është: hapja e bibliotekës dhe tezja që punonte aty. Në zhvillim, Orhani viziton bibliotekën dhe bisedon për librat me tezën që punon aty. Unë nga ky tekst mësova se çdo njeri duhet ta ushtrojë profesionin e vet me shumë dashuri. Përshëndetje, jam Erina Selimi, nxënëse e klasës së 5 nga shkolla fillore
Sandra Shterioski. Me këtë rast e përshëndes mësuesin time, Sabie Zelku. Ç'është e bukur për gjithmonë. Ç'është e bukur për gjithmonë. Dashuri për vendin tonë. Dashuri për fushat male. Për njeriu këmbët vave. Dhe për zemrën punëtore. E për zemrën burrërore. Për vendlindjen anembar. Qyshët vallet ku i kanë? Ç'është e bukur gjithmonë, është fjala e gjuhës sonë, që më bën të jem trim, kur do her për atë deun tim.